Ministria e Mbrojtjes për këtë procedurë shpalli fitues ofertën e vetme të paraqitur me vlerë të saj 64.3 milion lek, ose pothuajse 97% e fondit limit. Informojmë publikun se në zotërim aktiv të aksioneve të shoqërisë Tirana 2 SHPK rezulton pronare me 15% të aksioneve zonja Albana Tole me detyrë shtetërore zëvendës ministër i arsimit dhe sportit që prej nëntorit 2021. Se gjatë vitit 2022-2023, Tirana 2 SHPK përfitoi në total 505.306.360 lek të vjetra. Zëvendës ministri arsimit duhet me një herë të jap dorëheqjen nga funksioni publik dhe të kthej shumën 555.3 milion lek të vjetra të përfituar nga shoqëria ku bën pjesë si pronare aktive.